duamuk duam duhet jetojmë me stresin, ama duamuk duam duhet të mësojmë ta menaxhojmë stresin. Si menaxhohet stresi duke u trajnuar, nëse nuk do të trajnohesh, atëherë lexo libra, bëhu i ditur, domethënë zhvillo horizontin tënd, sepse në një mënyrë ose në një mënyrë tjetër ti arrin ti kontrollosh emocionet e tua. Kot nuk janë emocionet e tua, do thotë që ti je i vetmi person që mund ti kontrollosh ato. E kupton? Që kështu komunikimi në një çift është shumë i rëndësishëm. Komunikimi shkatron gjithçka, ama komunikimi zgjidh gjithçka. Dhe çiftet kanë zakonisht një tendencë. Tendenca e tyre është kjo. Kur ti flet me partnerin mbi një problem, çfarë bën ti? Ti akuzon direkt, okay? Je direkt duke i drejtuar gjithë partnerin, sepse ti bëre këtë, ti bëre atë, etj, etj, për ta thënë kështu në gjuhën e jargonit. Por ama, në qoftë se ne po bëjmë një shembull nga shumë të tjerë, përdorim një lloj mënyre komunikimi tjetër, me ton zëri më të ulët, ku ti thua partnerit, fjalia duhet filloj me unë, unë u mërzita shumë, që ti sot nuk arrijet ta bëje këtë gjë sepse ishte e nevojshme për familjen. Në vend që ti t'i thuash, pse nuk e bëre këtë, etj, etj, pse nuk e bëre. Pra mënyra se si adresohet problemi është e rëndësishme. Patjetër është shumë e rëndësishme, sepse është ndryshe kur partneri ndjen që është i akuzuar dhe është ndryshe kur partneri ndjen që ndoshta ishte një problem që duhet të zgjidhte. Okej. Okej. Dhe që solli pasoja. Mënyra e komunikimit është bazë, gjithashtu unë i realisht i ftoj të gjithë të rinj të rikthehen leximit. Ka shumë libra psikoanalitik të cilët të mësojnë ty se si të autokontrollohesh, të mësojnë ty se si të cilësh me të tjerët. Se të është vetëmja përgjegjësi që i ke, është të mësosh, të jetosh në shoqëri në mënyrën më të shëndetshme të mundshme.